Zonja dhe zotrin ju përshëndes, juftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. 27 moshuar dhe 16 personel të shtëpisë jetës dhe shpresës në Gjirokastër morën sot dozat e para të vaksinës Pfizer. Për të asistuar procesin e vaksinimit ishin të pranishëm prefekti i Qarkut Odise Kote dhe kryebashkiaku Flamur Golemi. 27 të moshuar dhe 16 personel të shtëpisë së jetës dhe shpresës në Gjirokastër morën sot dozat e para të vaksinës Pfizer. I pari në rang qarku që aplikoi vaksinën ishte drejtori i azilës Arianit Muho. Së pari të jemi privilegjuar që unë dhe gjithë institucioni jonë në kujdesin e qeverisë në u dha mundësia që vaksinimin da bëjmë të paret. Kish një privilegj, një vlerësim për këtë mosh nevoj dhe i falenderoj nga zemra që na bënë që të ndihemi mirë dhe na shpërblyen gjitha sakrificin e kemi bërë njëri të vesh për t'i ruajtur që në këtë institucion mos të Për të asistuar këtë proces të jetë rëndësishëm që nisi të zbatohet sot në Gjirokastër ishin edhe prefekti Odise Kote dhe kryebashkiaku Flamur Golemi. Si që shikoni, qeveria shqiptare po mban premtimin e saj për të vaksinuar gjithë popullatën shqiptare si pas një planit detajuar imtësisht, ashtu si që thash më parë, e fillojmë me personelin shëndetësor, me të moshuarit, do të vazhdojmë me arsimtarët dhe më tej me pjesë të tjera të popullatës. Dhe shpresojmë që i gjithë procesi i vaksinimit të kalojë shumë mirë, me objektivin e vetëm të përballojmë sfidën e madhe të anti-COVID-19. Në fakt, në gjithë të situatë që kemi kaluar, sot është një ditë e bukur dhe është një lajm i mirë për gjithë banorët e qarkut Gjirokastër. Kemi filluar nga shtëpia e moshuarve dhe me punojësit e spitalit rajonal Omer Nishani. Thash është një lajm i mirë dhe do vazhdojmë për të imunizuar gjithë popullatën dhe në fund për dar fitues tash karshi këtij virusi, kësaj pandemie që në fakt na ka krijuar probleme, por në fund tash si gjithmonë ne do të dalim dhe do të triumfojmë. Premtim të mbajtur të qeverisë Rama e kanë cilësuar të moshuarit që mes emocionesh morën dozën e parë të vaksinës. Ne zgjë pesim këtë ditë se keni menduar për neve, për jetën tonë. Dhe sa u bëjmë këtë është për mbrojtje shëndetit tonë, se shikojmë televizor çdo ditë, ka vdekje mbi 10 veta ditë për ditë. Kjo t'la siguroni. I falemderi shumë kush e mori këtë inisiativ. Deri tani kemi qenë mirë. Nuk në ka prekur deri tashi. Si po, edhe që falemderimi i takon kryeministit. Që i të nësë më të ne. Pse u emocionove? E, po, Prezri, ne kemi zemrë të dobët. Pate frikë në momentin? Jo, pare. Drejtoria e njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Gjirokastër tha se procesi do të vijojë edhe tek bluzat e bardha që janë më të riskuarit ndaj infektimit me COVID. Njësia vendore e kujdesit shëndetësor në Gjirokastër, sektori vaksinimit, të pranë kësaj drejtorie, ka nisur sot aplikimin e dozës parë të vaksinës anti-COVID. Natyrisht, ky është një fillim dhe e nisëm nga shtëpia e moshuarve këtu në Gjirokastër. Për të vijuar me personelin shëndetësor, do të thotë që sot një staf i personelit shëndetësor të spitalit ka shkuar drejt Vlorës për të aplikuar vaksinën. Kështu që përveç se kësaj, natyrisht janë marrë të gjitha masat, si nga urgjencë, do të thotë në të pranishëm është urgjenca e spitalit për çdo të papritur apo për çdo rast urgjent. Nga ana e njësisë vendore të kujdesit shëndetësor, po zbatojnë të gjitha masat për respektimin dhe marrjen e të gjitha masave brenda për aplikimin e të gjithë në stafit të kësaj qendre. Sot do aplikohen rreth 78 doza. Te kjo qendër është planifikuar që të aplikohen 47 të moshuar dhe 16 staf që shërben pra kësaj qendre. Atëherë puna do vijojë në vazhdimësi fillimisht tek stafi mjekësor, janë ata që janë të parët domethënë që përballen me sëmundjen, natyrisht si tek shërbimi spitalor e tek shërbimi parësor,
janë të parë stafi mjekësor, personel shëndetësor, mjek dhe infermier, që do marrin do aplikimin e vaksinës. Në shtëpinë e jetës dhe shpresës në Gjirokastër, fatmirësisht nuk ka pasur asnjë rast të infektimit të të moshuarve. Një pjesë e personelit të shërbimit të urgjencës i janë drejtuar sot qytetit të Vlorës për të marrë vaksinën. Në gatishmëri të gjithë procesit kanë qenë strukturat vendore të policisë Gjirokastër, si dhe shërbimi i ambulancës. Fatmirësisht nga ky proces nuk u shënua asnjë ngjarje e pakëndshme. Alpo Televizion zbardh dosjen e strukturave të antiterrorit pranë policisë së shtetit, të cilat kanë gjurmuar këmba këmbës itinerarin e filogrekut Mondi Kolila. Ai është dënuar me 8 vite e 6 muaj burgim nga prokuroria e Gjirokastrës. Alpo Televizion zbardh dosjen e strukturave të antiterrorit pranë policisë së shtetit, të cilat kanë gjurmuar këmba këmbës itinerarin e filogrekut Mondi Kolila në dy udhëtimet e muajit maj dhe tetor që ai ka kryer në Shqipëri. Sipas dosjes, ky person me prirje të theksuara antishqiptare, që është prej datës 6 gusht 2013, është i skeduar nga policia. Madje për të ka dhe një shënim në sistemin kufitar që mban etiketimin njoftim në kufi. Sa po ky person hynë në teritorin shqiptar, me njërë strukturat e shërbimit informativ dhe antiterrorit vije në lëvizje, duke mbajtur në mbikëqyrje. Kështu ka ndodhur dhe në periudhën maj 2018, kur Mondi Kolila ka hyrë në Shqipëri si kryetari lëvizjes për ringjalljen e Vorio Epirit, duke zhvilluar disa tubime. Nga informacionet e marra, rezulton se në këto tubime financohen nga partia ekstremiste greke Agimi Art, kjo parti është cilësuar si organizat terroriste, edhe nga autoritetet zyrtare gjyqësore greke dhe organizatorët dhe dërtuesit e saj janë dënuar me burgim në Greqi, thuhet në dosje. Në po të njëjtën ditë, pra në 12 maj të 2018-s, Kolila ka hyrë në territorin grek duke u kthyer më pas në Shqipëri në muajin tetor të 2018-s, pasi në Bularat të Bashkisë së Dropullit kishte vrarë ose vetë vrarë një nga anëtarët e kësaj lëvizje, Kostandino Kaçifas. Ngjarja e cila është ende në hetim. Në tetor, Mondi Kolila ka hyrë me një shtetas grek, duke shkuar në Dropull dhe Bularat, ku ka marrë pjesë në ceremoninë mortore të Kaçifasit. Pas kësaj ceremonie, Kolila është larguar në Greqi, ku në 3 tetor të 2018-s ka mbajtur një tubim në Athinë të Greqisë, duke bërë thirrje ekstremiste kundra shqiptarve. Alpo Televizion mëson se pjesëmarrësit në këtë tubim thërrasin, gjaku rrjedh dhe kërkon hakmarrje apo sëpat dhe zjarr tek qendër shqiptar, duke vijuar mëtej me thirrjet e tjera si para Colja, garda presidenciale, përsëri në Korç, dëgjoni mirë dera shqiptar, do të kthehemi përsëri dhe do dridhet toka. Tubuesit me në krye Mondi Kolilën, vijojnë me thyrjet raciste dhe antishqiptare, duke pohuar se zgjidhja është vetëm një, ligj lufte me Shqipërinë, apo atje në Korç do të derdhim gjakun për lirin ton, atje në përmet do të ngrejmë përsëri flamur grek, ushtria greke në Epirin e Veriut, jashtë tani të gjithë shqiptarët, sharja nga më të ndryshmet për politikanët shqiptar, duke i cilësuar ata turq dhe duke vijuar me thirrjet e Epirit të Veriut është grek, do të kthehemi përsëri dhe do dridhet toka. Për këtë arsye, Mondi Kolila, kryetari i lëvizjes për ringjalljen e Vorio Epirit, njerëz dhe njeriu që organizoi të gjitha tubimet, është dënuar me 8 vjet e 6 muaj burgim. Vendimi është marrë nga gjykata e Gjirokastrës, e cila ka deklaruar fajtor Kolilën në mungesë, pasi ky i fundit nuk është mundur të gjendet. Kolila është akuzuar nga përfaqësuesi i prokurorisë së Gjirokastrës Emror Kasaj për veprën penale të nxitjes së urrejtjes ose grindjeve, shpërndarje shkrimeve antikushtetuese dhe organizimit pesmarrje në grumbullime e manifestime të palishme. Policia e Gjirokastrës ka arrestuar dy persona të dyshuar si autor të disa vjedhjeve në fshatin Qestorat. Specialistët e seksionit për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Gjirokastër proceduan penalisht shtetasit THK, 20 vjeç banues në fshatin Këllës Gjirokastër, dhe KB, 16 vjeç banues në fshatin Qesorat, pasi dyshohet se në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë kryer disa vjedhje në fshatin Qesorat. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan disa prej sendeve të vjedhura si aparat saldimi, motosharr dhe çelësa të llojeve të ndryshme. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Gjirokastër për veprime të mëtejshme. Aplikimi për karta identiteti është më shumë se i domosdoshëm, kështu është shprehur drejtori i përgjithshëm Bledar Doracaj, i cili inspektoi nga afër zyrat e shërbimit në Gjirokastër. Drejtori i përgjithshëm i gjendjes civile Bledar Doracaj së bashku me nënkryetarin e bashkisë Gjirokastrës Ylli Muhon inspektuan zyrën e aplikimit për dokumente identiteti. Ata u bën thirrje të gjithë qytetarëve të Gjirokastrës dhe jo vetëm të aplikojnë për pajisjen me dokumentin e renovuar pa humbur kohë.
pari bashkia Gjirokastër gjen rastin që të ftojë qytetarët e vet që në zbatim të ligjit për pajisjen me kartat të identitetit të bëhen pjesë e këtij aksioni, por edhe si një detyrim qytetar përballë zhvillimeve demokratike në vend dhe përballë gjithë zhvillimeve të përditshme që qytetari merr nëpërmjet shërbimeve që bën për zyrat e ndryshme të territorit të bashkisë Gjirokastër. E vlerësojmë dhe e çmojmë shumë iniciativën e drejtorit të përgjithshëm të gjendjes civile, zotin Doraci. Po kështu do të bëhemi pjesë e këtij aksioni në ditët në vijim nëpërmjet gjithë njësive administrative. Enkas për këtë do të ndërmarrim hapat nevojshëm që administratorët tanë në 6 njësit administrative në teritorin e bashkisë Gjirokastër të bëhen pjesë e këtij aksioni. Pjesë e këtij aksioni do të bëhet çdo punojnë si bashkisë Gjirokastër për të bërë thirrje qytetarëve të vetë që në një kohë sa më optimale të pajisen me këtë dokument kaq të rëndësishëm ligjor, por edhe qytetar. Faleminderit nën kryetar, faleminderit në radhë parë për këto super kushte që i keni ofruar qytetarëve të Gjirokastrës për të marrë shërbimet jo vetëm të gjendjes civile dhe të aplikimit me ID karta, por gjitha shërbimet e integruara në këtë qendër të me standarde bashkëore. Faleminderit njëkohësisht edhe për angazhimin dhe thirrjen që po i bëni të gjithë qytetarëve, banor ose jo të Gjirokastrës për të ardhur pranë zyrave tona për të aplikuar për ID kartë. Ashtu sikur se ju e thatë, ID karta dhe pasaporta biometrike janë dokumenta jo thjesht të rëndësishëm për të shprehur vullnetin, çdo qytetar të ketë mundësi të shprehë vullnetin e tij në zgjedhjet e 25 prillit, por janë dokumenta ose ID karta është dokument i vetëm me anë të cilit mund të përfitosh shërbime në institucionet publike dhe në institucionet private. Edhe unë përfitoj ashtu sikur se ju nga rastit, i bëj thirrje gjithë qytetarëve të Gjirokastrës dhe jo vetëm, të vinë, duhet vetëm pak minuta në këto super kushte, angazhim, preokupim dhe të pajisen me dokumentin e ri biometrik. Ne do vazhdojmë në bashkëpunim me ju, ashtu sikur se kemi bërë përgjatë këtyre një muaj e gjysëm, do jemi të hapur dhe ditëve të shtuna për t'i ofruar mundësinë atyre bashkëqytetarëve që nuk kanë mundësi gjatë ditëve të javës, po do jemi të hapur edhe mbas orarit ngjyrtar nëse sportelet tona të gjendjes civile apo të zyrave të aplikimit do ketë qytetarë të cilët presin të aplikojnë. Edhe një herë do ju lutesha të vim pranë zyrave të aplikimit. Procedurat janë te mase të lehtësuar, mjafton kuponi dhe dokumenti vjetër biometrik për t'u pajisur për të aplikuar dhe më pas për pak ditë për t'u pajisur me dokumentin biometrik. Ora tashmë ka filluar numërohet mbrapsh, jam më pak se 2 muaj nga dita e zgjedhjeve dhe qytetarët duhet vinë që të kenë mundësi që më 25 prill të shprehin vullnetin e tyre për partitë politike. Edhe një herë faleminderit. Faleminderit juve. Procedurat për të aplikuar janë teje të lehtësuara. Mjafton që qytetarët të kenë kuponin dhe dokumentin e vjetër biometrik për të pajisur për të aplikuar dhe më pas për pak ditë do të kenë në dorë dokumentin e rinovuar. Në sytë e qytetarëve, figura e policit shihet me respekt në krahasim me vitet e kaluara, besueshmëria për uniformat blu është rritur ndjeshëm. Figura e policit së shtetit ndër vite ka pasur oscilacionin në statusin e saj. Roli uniformave blu është i pas dhe vendësueshëm në çdo shtet. Edhe në vendin ton, duket se po gëzon respektin e qytetarëve të cilë çdo ditë më tepër kanë besim tek ta të fundit. Situata e pandemisë po ashtu ishte besuar atyre duke treguar seriozitet e profesionalizëm. Besim ose s'ke besim, shumë urgjent, janë shumë të rregullt. Bile, përgjigje. I kemi të mirë. Policia e shtetit dhe tani është shumë në rregull. Domethënë policia e shtetit vuan shumë, po duhet të rritet rroga se e kanë pak. Shumë besojmë, me bëjnë shumë punë të shkëlqyerë. I besoj shumë, do me thënë e kryen detyrën shkëlqyshëm. Po, shumë. Besimi qytetarve duke qartë edhe në shërbimet operative, ku policia shpesh ju je përgjigje qytetarve dhe zgjidh probleme me karakter të ndryshëm. Një qind poet për dashurin vjen si një album poetik për ditën e të dashuruarve. Pak ditë më parë ishte kjo festë e bukur që mban gjallë dashurisë të vërteta për të cilat edhe Shakespeare-i nuk ka mundur dot të heshtë. Në vëllimin poetik 100 poet për dashurin janë përfshirë 100 poet të afirmuar që i këndojnë kësaj ndjenje të bukur edhe të fisme. Këta poet janë përfshirë me të njëjtat poezi edhe në numrin 235 të revistës Obelisk nga botuesi i shtëpisë botuese Ada, Roland Lushi. Në brendësi të lirikave ka edhe autor të poezisë që janë përkthyer me shumë kujdes nga gjua e huaj italiane, ruse, greke e të tjerë, nga autorët dhe përkthyesit Maksim Rakipaj, Ilias Bobaj dhe Genci Muçollari.
Kopertinat janë punuar nga vetë Roland Lushi. Kjo antologji është vëllimi i pestë i dalë në treg dhe gjendet për çdo vit në libraritë e Tiranës. Tashmë do të ndalemi tek arena ndërkombëtare. Presidenti Joe Biden ka në plan të njoftojë të premten se Shtetet e Bashkuara do të kontribuojnë 2 miliardë dollar në një program të mbështetur nga OKB, që kërkon shpërndarjen e dozave të vaksinave COVID-19 te njerëzit në vendet më të varfra në botë. Presidenti Joe Biden ka në plan të njoftojë të premten se Shtetet e Bashkuara do të kontribuojnë 2 miliardë dollar në një program të mbështetur nga OKB, që kërkon shpërndarjen e dozave të vaksinave COVID-19 te njerëzit në vendet më të varfra në botë. Lajmi bëhet me dije nga zyrtarët e lartë të administratës Biden. Kongresi tashmë kishte alokuar parat në dhjetor për Agjencinë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar për t'i siguruar përmes GAVI-t, një aleancë ndërkombëtare e shpërndarjes së vaksinave. Kongresi siguroi një total prej 4 miliardë dollarësh dhe zyrtarët thanë se SBA do t'i jepnin pjesën tjetër GAVI-t gjatë këtij viti dhe 2022. Masa të cilën Shtëpia e Bardhë tha se Biden synon të shpallë gjatë një takimi virtual të liderëve të grupit G7, vjen ndërsa Shtetet e Bashkuara ndeshin mungesë dozash të mjaftueshme për të vaksinuar popullsinë e tyre, megjithse situata në vendet e varfra është shumë më e keqe. Të paktën 38 persona kanë vdekur deri më tani për shkak të kushteve të rënda të dimrit që kanë përfshirë SBA-n prej gati një jave. Të paktën 38 persona kanë vdekur deri më tani për shkak të kushteve të rënda të dimrit që kanë përfshirë SBA-n prej gati një jave. Shërbimi kombëtar meteorologjik i SBA-s njoftoi se moti me borë dhe ngrica, i cili ka paralizuar jetën në shtetet qendrore dhe jugore të vendit. Sot dhe nesër do të jetë efektiv në rajonin Veri-Lindor përmes bregdetit të Adriatikut. Siç raportohet, rreshjet e borës pritet të vazhdojnë në një rajon të gjerë që nga kryeqyteti Washington deri në Boston, ndërsa trashësia e borës në New York mund të arrijë deri në 20 cm. Të paktën 38 njerëz janë raportuar të vdekur deri më tani nga Oregoni në Veri Perëndim deri në Texas në jug për shkak të motit të ftohtë dhe ngricave. Vdekjet janë shkaktuar nga aksidente trafiku nga akulli në rrugë, helmimi me monoksid karboni i familjeve gjatë përpjekjeve për të ngrohur në automjetet e tyre, pas ndërprerjeve të energjisë elektrike dhe zjarreve nga sobat në shtëpi. Avokatët e të drejtave të njeriut kanë kërkuar ndërprerjen e aktiviteteve të Agjencisë së Kufirit dhe Rojes Bregdetare të Bashkimit Evropian, pas lajmeve se Agjencia Evropiane e Kufirit i ka dhënë mbështetje Greqisë në shkeljen e të drejtave të njeriut dhe për të rikthyer prapa refugjatët në det të hapur. Avokatët e të drejtave të njeriut kanë kërkuar ndërprerjen e aktiviteteve të Agjencisë së Kufirit dhe Rojes Bregdetare të Bashkimit Evropian, Frontex, pas lajmeve se Agjencia Evropiane e Kufirit i ka dhënë mbështetje Greqisë në shkeljen e të drejtave të njeriut dhe për të rikthyer prapa refugjatët në det të hapur. Sipas lajmeve në shtypin grek, qendra ligjore Lesbos dhe organizata e shoqërisë civile Frontlex, e cila ofron mbështetje ligjore për refugjatët, mësohet se i ka dërguar një shkresë zyrtare paralajmëruese prej 34 faqesh drejtorit të Frontexit Fabrice Legeri. Në letër thuhet se aktivitetet e Frontexit në detin e Gjë duhet të ndërpriten sepse në kundërshtim me ligjin e BE-s i kanë dhënë mbështetje Greqisë në rikthimin prapa të refugjatëve në det të hapur. Më parë në shtypin ndërkombëtar janë reflektuar shumë pamje për refugjatët që ka shtyr prapa deri më tani Greqia. Si rezultati hulumtimit të kryer nga revista gjermane Spiegel, ishte theksuar se për herë të parë zyrtarët e Frontexit ishin në dieni të praktikave të paligjshme të rojeve kufitare greke, dhe se në disa raste gjithashtu ishin përfshirë vetë në kthimet prapa. Me lajmet nga arena ndërkombëtare kemi mbërritur në fund të edicionit informativ për ditën e sotme. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirëpafshim.